Të tërë, të kënaqemi, të torbohemi atje, tërë natën do ikim. Nikita, ku po shkon ti? Po të thashë, ma, ta kam thënë që para 2 javësh që do iki të flej nga Renata sot. Oh, pse nuk e mbaj mend unë këtë? E po kur them unë që ke mërdhifti? Po jo, mi mam, se mbrëm ka qenë vapë e madhe, vdiq. Po, plake, lesh, lesh. Po, Nikita, ke shumë të drejtë, leshi pa larë të bën shumë mirë për ftofje. Ue, sa dru me prej që është kjo, më vlla. Nikita, ke qenë mami? Mos më rri gjithë natën rrugëve, kaq po të them. Në 5 të mëngjesit të dua në shtëpi. Dëgjoj, mos më detyro të marr masa se e di ti. Në 4:30 ke shtëpi, plake. Ika tash. Hajde, hajde këtu. Nuk t'jap leje unë. Fol me të tat. Ja, os kam ndërmend të zihem unë me të tat për ty. E di ti si është të tat. Mirë, mirë, se i marr vetë leje të tati. Nikita, thuaja me lezet, mam. Mirë, ma, me lezet do t'ja them. Bushi! Ah, Bushi, vdeksha unë për ty, o Zot, sa i mirë që je. A, do Bush? ndonjë një lek tash, ja? Po jo, Bush, ose shparë mi dhe, 50.000 lek. Bushi, do më lesh shkoj të flej nga Renata sot? Niki, ku do shkosh ti? Ue, po nga Renata pra. Ah, te Renata. Ah. E kush është kjo? Josefina Topalli është. Po Renata o burë, shoqja ime klasës. Ah, e ku e ke njohur këtë? Në shkollë e kam njohur babi, në klasë pra. Aha, pse jeni në një shkollë ju? Ue, po, jemi në një bank tek ora e mbasdites, tek ora e pubit. Që është kjo, lëndë? Po, është lëndë e re, na e kanë fut këtë semestër, plako. Qyqja burr, ja hëngër shpirtin shkolla, sa ngarkes që kanë kalamajt. Nuk thua që që ka vullnet dhe shkon, se do na merret me gjëra të tjera pastaj. Po pra, foli o ba, foli qika saj bibës, se kujto se do rrinë shpiun si ajo, si cop mishi me dy sy. Dëgjo, Nikita, mos i fol prindit ashtu. Nuk jemi familje dosidone. Ka edukat këtu, ka karakter këtu. Ke dëgjuar ndonjë nga familja të flasi kështu? Mirë të thot, Niki, ha? Ke dëgjuar ndonjë? More vesh, mos na çaj trapin shumë. Po jo, më bajo, ne jena familje intelektuarësh, duket. Ika unë tash se zorri Prit, me prit, ju. prit, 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 ta diskutojmë. Do ta lëm apo jo? Pa e lëm, e lëm a burrë, e lëm se Pse rrama. ta lëm, s'kemi për ta lënë. Po mirë, mirë thua, mos e lëm fare. E pse mos ta lëm, prej natit tënd do ta lë? Alo, aro bo, prit pra se me demek jam të i morë leje këty në qpis. Po do vi, më do vi kush i pyet këta, më pff. Erdha, ha, duro. Prit se po e diskutojmë. Ta kishim lënë më mirë. Se kështu e duan këta kalamoj të ri që mos e këput, po hë. Po pra, gjynaf që se lam. Po, pra, po, gjynaf që s'm lat. E di qa, më bëni telefon kur ta vendosni do m'lini apo më së do m'lini. Ika unë tashi, hajde qa.